Çka konsideroni si arritjen më të madhe, një kosisht, çka konsideroni si sfidën më të madhe brenda këti sistemi prokurorial? Rrëdhë parë me kënaqësi mund të them se kemi arrit që të plotësojmë numërin e prokurorëve të mjaftushëm për sistemin prokurorial të Kosovës, dhe thotë do të kemi 201 prokuror në sistem, pastaj kemi arrit që të rekrutojmë rrëdhë 158 zyrtar të ndryshëm ligjor, përfshirë zyrtar ligjor, bashkëpunëtor profesional. Sfidë për neve ka qenë për këshillin prokurorial mos përmbushja e këshillit edhe me tre anëtarë që vinë jashtë radhëve të sistemit prokurorial edhe për kundër përpjekjet që ne kemi bërë. Nuk kemi mujtë me arrit mi plëcu këshillin edhe me këte atë në tre anëtarë. Saj përket sfidave, unë me përgjësi mujtë ju them se ne kemi pas një bugjet më të rritur në gjatë këti viti, por me gjithat nuk kemi mujtë mi plëcu gjitha nevojat e sistemit prokurorial të Kosovës, si do që tjetë unë e konsideroj si një vetë të sukseshëm të institucionit prokurorit shtetit. Si skandalozë është vlerësuar dërheqja e prokurorit special Elis Blaka, ju si këshill prokurorial, çka keni ndërmarë në këtë rast, a keni iniciuar ndo një hetim lidhur me dërheqjen e ti? Spari më vje ketë që prokurori Blaka është dërheqja, ka qenë një prokurori mirë, ka bo punën mirë, po lidhur me dërheqjen e ti, unë nuk kam çka deklarohem më tepër se sa ata që e kom thonë edhe ma herët. Unë, po përsërisht, shumë sincerisht, nuk kam qenë, edhe sot nuk kam dhënë informat nësa i vërtet ka qenë i kërcënuar prej dikujt për trajtuar atë kërcënimin e ti, sido që tjetë është çështje e vendimit ti, a i ka vendosë fillimisht më bo prokuror, për në fund ka vendosë edhe më tërheqë, është çështje ti, unë nuk mund të komentoj për gjëma tjepër. Ka pasur mungesë të aktgjykimeve të formës së prerë në përgjykate atë rastet e korrupsionit të profilit të lartë. Sipas jush, pse kanë munguar vendime të plot fuqishme në këto raste? Shpesh e kumë përsërit, edhe tash po e them, unë ratë parë nuk du mi komentu vendimet e gjykatë, sepse nuk është edhe etike, nuk është asë ndershme mi komentu. Si do që tjetë, ne si sistem prokurorial kemi akuzu figura publike, që është ju piquni mediat, por vendimet janë ato që janë edhe nuk du mi komentu. Për herë të parë, gjatë këtyre viteve, akuzohen figurat profitit lartë. A keni gjetur se ato akto akuza nuk kanë qenë të përpiluara mirë si që vlerësohet nga monitoruesit e sistemit të drejtësisë në shumë raste? Zakonisht, Komisioni për vlerësimin e performancës së prokurorëve bën vlerësimin e akteve të prokurorëve, edhe nëse prokurorët gjenë se një akt akuzë ose një akt çfarë do nuk është i përpiluar konform asaj që kërkohet me legjë, nuk është e një profesionalizmi normal që ata mund sankcionohen nësa për këtë vlerësimit punës tyre si prokuror. Si e vlerësoni funksionimin e sistemit prokurorial në verit Kosovës, jam parë kove fundit tendenca për të ndërhyreve politike, sidomos nga Serbia, apo mundet sistemi prokurorial atje të qëndroj e pavarur dhe profesionale për balë këtyre ndërhyreve? Sa përket sistemit prokurorial, gjithësisht prokurorisë të emeluar në Mitrovic, me përgjësit pilot ju them se ajo prokurori funksionon shumë mirë si kur gjitha prokurorit e Kosovës dhe deri me tani nuk e kemi asë problemin më të voglin më të prokurori. Unë e bile shfrytëzoj rastin të i falendroj gjithë prokurorët, qoftë të avendor, qoftë të integruar për punën e dinjitetshme që e kanë bërë për këtë periudhë kohore për drejtësa ata ushtojnë funksionin e prokurorit.